UE. Shikues dashur, emisioni UE ju thash edhe në fillim që është shumë dimensional dhe kemi edhe musafir të ndryshëm, analistat të ndryshëm, ekspert të ndryshëm të gjitha fushave, ku vinë këtu edhe janë musafir tant edhe tuajt. Unë juftoj tash ta ndisni një debat të cilin e kemi zhvilluar në studion numër 2. Shkojmë regjia. Shikues nderuar, pra jemi në debatin që lajmëruam më parë. Këtu me mua sonte kam ministrin e Ministrisë së Akravave dhe Kushërive të Kosovës, zotri Rustem Reha. Mirëmbrëma, mirë se erdhi. Mirëmbrëma, mirë se erdhi. Edhe në anën time të djathtë është këshilltari për ligje dhe administrative, zotri Fisir Fuga. Mirëmbrëma, mirë se erdhi. Zotri ministër, na tregoni fillimisht për ministrinë tuaj, sa punëtori ka, sa departamente ka. Disa, shkurt apo. Ministria e Kushërive dhe Akravave është e formuar në vitin 2003. Përbët prej 4 departamenteve. Kemi departamenti tezeve, bijave dhe çështjeve jo kushërike. Pastaj kemi departamentin për integrimin dhe zhvillimin e dajve. Departamenti 3 është departamenti për marrëdhënie me të mitë. Si dhe departamenti 4 është departamenti për ngritje ekonomike të mizëve, domethënë të vllaznive të gruas. Bazë të mirë. Në departamentin e parë kemi të punësuar 2 mixhallar, 3 baxhanaka, 1 teze dhe 2 dhunur. Ndërsa në departamentin e dytë e kemi të punësuar 2 qikat hallës, 1 kushëri, 3 daj dhe 1 tezak. Në departament, po ashtu në departamentin e tretë kemi të punësuar 1 vëlla temin, i cili është shefi i departamentit, 2 kushërina dhe 1 mikatesh. Ndërsa në departamentin e katërt i kam të punësuar komplet mish të vllazërin e gruas. Zotri, a ka mundësi një kopje të... Po, kam një kopje në vetë këtu. Ta shoh. Po, është një moment kam në këtu. Ministria kryesisht merret me zhvillim dhe integrimet evropiane dhe ngritjet administrative të proceseve ekonomike. Pra, gjithsej përbër prej 4 departamente të cilat janë tërësisht funksionale, ne kemi pasur edhe takime me ambasadorë të ndryshëm dhe me të Zotri, a mund kam një vërejtje. Ju paskët për mu skemën, mirë po për mu nuk më duket bash rregull, nuk përshtatet me rregulloren mbi administratën. Kjo është normale, që ti paskë bë skemën me familje, kjo është krejt okej, mirë po rregulloren mbi personat e familjes të punësuar në institucione. Nuk lejon që një departament të punojnë njerëz që janë kushëri apo të një gjaku sistematizuar, normal, gjithmonë bazë ligje. Po, shiqo, zotri Fuga, veç pak në rregull pajto me vërejtjet nëse keni ndonjë vërejtje mirë, po unë për shembull në departamentin u jam mundu të gjithë kushërit, për shembull që janë një gjakut, të i shpërndaj, unë nuk kam lënë në departament asnjë kushëri që është një gjakut. Të unë i kam shkep. Për shembull ku ka pas 3-4 kushëri, unë i kam çu ndonjë teze apo ndonjë hall i kam përdit. Domethënë nuk është shiçoje mirë, lutem atë skema. Unë kështu bëj, nëse. Ja, shiçoje, unë besoj që këto e kam kryer bazë. Po ju më atë. Po. Amo ju lutem shiçone mirë se nuk më dalën në kushërit në gjakut në një vend. Besoj që kjo është duhet ta shiçosh, pak më atë lutë është. Okej, unë këtu pesho dhe djali hallës i modhi, po punoj ka bashkë me 2 vllazën. Në rregulloren e punës shumë bon mirë. Neni 18, paragrafi 3. Asnjë person nuk guxon të jetë vëlla me tjetrin që gjë që kjo është e jashtëligjshme. Jo, që kur kam edhe rregulloren. Nëse mund ta fokusoj edhe kamera. Kamera, po, kryeshefi ekzekutiv dhe komision. Shiçon vetëm një sqarim harrova të tregoj. Jo, unë tregova edhe një herë. Këto departamente unë nuk i kam lënë në gjakët. Ja, unë kam edhe një dokument, për shembull në departamentin për integrimin
integrimin e dajve dhe zhvillimin ekonomik të dajve. Që kam? Për shembull, unë i kom hjek dajt dhe i kom transferu, do thonë 3 tezë i kom bo transfer. Qërë, ja dokumentin zoti, qërë. Nëse ka mundësi kamera me fokusu, që është Daja Hasan, për shembull, është shefi i departamentit dhe 3 tezë transfer në departamentin e mizhve. Unë kom transferu tezët në departamentin e mizhve. Kjo është plotësisht ligjore, edhe unë këto e kom bo në përputhje me zyrën ligjore. Ndërsa rasti dytë, që sa t'ju keni një djalë të Hallës, djali Hallës është e vërtet punon me vlla. Mirë po, ata ligjërisht janë të pajtimit, se kom folën me zyrën ligjore, ata janë 2 vllazën, po janë një babës dhe nuk e kanë bjemnin e njëj. Don kjo është ligjërisht unë plotësisht rregullon ajo, bisedo. Jo, ata nuk janë një babë, s'kan drejt me punu në një departament me 2 bjemna të njëjt, edhe që janë vllazë. Don zyrtarisht nuk përputhet. Mirë, zëdhënësja punon në një departament me qikën e tezës. Po që qarë. Qa e në këtu në vete? Zëdhënësja, zëdhënësja është me qikë tezës. Ato janë, edhe kjo me ligj mbullohet. Sepse zëdhënësja është edhe e ka edhe qikë dajës, e ka edhe qikë tezës, do më janë të ndrume. Edhe këtu ligji parashe, unë me zyrën në qëndrore kam bisedu, ka unë që ligji ta lejon për me majtë këto dyja në punë, sepse janë të ndrume, do në qikë dajës edhe qikë tezës. Edhe shqyqatë, lutem, që pak ma unë nuk po flas kur gjë jashtë nuk po shoh do të pa rregullsi këtu unë ju krejt këto ju bo me qëllim të zhvillimit të jo që ko pas këtë edhe një person punësuar pa lidhshëm. Jo. Që person punësuar pa lidhshëm, pika e parë, personi është i punësuar me konkurs edhe pa të njohshëm. Pika e dytë, personin nuk është duke ki familje, domethënë nuk është as farabesion as familje. Kjo është jashtëligjshme. Është jashtëligjshme zotni, domethënë. A ndodhin kësi raste zotri? Se ku përsu një kusheri ose diçka tjetër. Po punu pa gjoftë kërkon edhe me konkurs. Ka pak raste. Bile ministritorën veç që kjo rast që është pranu me konkurs. Edhe është pranu që është i familje. Pa të ndodhin Dija, me këtë rast jemi duke marrë prapë me zyrën ligjore. Këtë person kemi me transferu dikon kuj ka të familjes në një institucion tjetër dhe këtë person ka me zanëcu me një qikë tezës është ta shtu diplomu edhe pak edhe një muj apo 2 muj. 2 muj? Po 2 muj. Po që 2 muj ka bo zëtëri, 2 muj ka bo punë. Edhe 2 muj tjera dhe sa diplomën... Nuk ka lidhe ligji... Jo mërë 4 muj është shumë, është o zëtëri. Ligji ma lejan. Sigur e ligji. Para se me hapë konkursi mu ligji ma lejan. Jo mërë nuk ta lejo ligji, po... Zotri ju, a i keni ndru... Ma lejan ligji. A i keni ndru ju kretë stafin pe që keni shku minister. Pse keni ndru? Po i kom ndru se unë me legjë nuk u gjënë me qenë të pa njërë, unë kretë në kontë në gjërë shumë sa minister. A i kështë të ndru, të me thonë që është konform kushtet. Jo mërë jo, po unë të lutë... Edhe të lutëm te nuk po di qëfar kvalifikimi kemi... Si shpa kvalifikimi? Jo mërë ka kështë vlerëson cilësit e mija dhe kvalifikimit e mija. Ti duhet një farforme të rahatoj që sa ma shpejt që është e këti personet, sepse 2-4 mujë të mëlaj. Vetë që kym kamet... Po që kym kamet është... Kur do të ndonë të... Pse? Unë e peti që punon zyrën ligjore... Po unë punoj, po bra, po ko kështë për cilë punën time. Nuk besoj që ti mund është me nëzot, ma mirë se unë e këtë punë. Ko shë ja, unë e nëzot po mirë edhe... Ja, se nëzër. Nuk e nëzër se më... Po ti ke qenë vetë më në komision... Po ti vetë ke qenë në komision për në vedar. Unë e shumë mirë e ku formu këtë votit. Ku shë ka formu? Shumë mirë që ku janë tjerë, ta vetë ke formu atje, po jo mërë zotëri e ke gabim. E ki gabim? Jo, se kam gabim. Se ti mas pari s'min gjë ligjet. Kush më nuk i gjë ligjet, po ka kush e vlerëson ligjet? Kush nuk i? Ti s'min gjë ligjet. është kohë e limituar. Shfarë marë po të kohë, jo më po të kalzoj. Kujna mi kalzoj? Zotri. Unë të kalzoj ty. Jo marë gabim e kohë. Kush ti zotni? Po ti të regon mu se ti ke qenë vetë në grupë se ti si përruar. Po ti më, jo më qëre po ki kur qëre Shikus ndëruar, ishte kjo kohë për caktu me për debat. Faleminderit shumë parlamentin tuaj. Komisioni Evropian e ka thonë bëllë mirë. Ja pra mos,
A dhe po do ti mund ka do ti si nxehtë. Ja te belxhe. Kush e thirrri shtose? Çfarë po më thirr vëlla? A dhe po.